janë në Kosovë, fundja jemi të gjithë një kom. Si njoftu me bashkëshortin? Me bashkëshortin jam njoftuar para disa vitesh, afro 10 vitesh. Jam njoftuar në Tiranë, asoj kohë unë isha studente në Tiranë, në studimet e mia të masterit, dhe një mikesha ime më informon që, një mikesha nga Prizreni më informon që një familjare e saj po trajtohet me kancer në Tiranë. Edhe atëherë unë u preka nga rasti dhe shkoj të interesohem cila është kjo vajzë e vogël, ishte një vajzë 9 vjeçare që kishte një gjendje shumë të rëndë shëndetësore, shoqërohem një kohë me të dhe një ditë më thotë nëna saj që gjendja po përkeqësohet shumë dhe duhet patjetër ta nisim jashtë. Ndërkohë nuk ishte pasaport akoma. Thotë, procedura e pasaportës po merr shumë kohë dhe ajo ishte shumë e fokusuar në shërimin e vajzës dhe nuk dinte të merrej me email apo me komunikim. Atëherë unë i them, shiko, nëse do unë mund të komunikoj me Ministrinë e Shëndetësisë në Kosovë dhe shikoj mundësinë që mos pajisesh me procedurat e përshpejtuara. Dhe ashtu ndodhi, komunikoj me Ministrinë e Shëndetësisë asaj kohë, i tregoj se çfarë po ndodh, i tregoj që është një rast i tillë, edhe personi që më përgjigjet ishte këshilltari i ministrit që është sot bashkëshorti im, Abdullah Klinaku. Edhe ato thonë që në ditën e nesërme kemi një konferencë në Tiranë dhe do vim ta shikojmë vajzën dhe do mundohemi çfarë të bëjmë për të. Kjo ka qenë piknisja e parë, takimi i parë që kemi pasur. Çfarë ka bërë përshtypjet të dy palët, ka qenë shpirti vullnetar për të ndihmuar njerëzit që nuk i njihnim, njerëzit që nuk kishim asnjë lloj kontakti, edhe ajo dëshira, insistimi të dy palëve për me ndihmuar apo për të bërë diçka, ishte piknisja e parë për të filluar kjo lidhje. Pra një takim krejt i rastishëm, por me një kauzë të rëndësishme për të dy, edhe në fakt një nga dukurit që karakterizojnë edhe tiparet e juaja, pra kjo humanizmi, dëshira për të ndihmuar të tjerët. Ne gjitha projektet i bëjmë së bashku, do më thonë, çdo projekt që bëjmë, qoftë angazhimi i tij politik, qoftë angazhimi im social, bëhet me bashkëpunim edhe me ndihmën e njëri tjetrit. Qoftë temat që shkruajmë, qoftë projektet që nisim, është një projekt, do më thonë, jemi një ekip që punojmë bashkë, edhe të gjitha projektet mundohemi t'i çojmë bashkë. Edhe mendoj që kjo është më e mira, kur ke një mbështetje, edhe kur ofron mbështetje të pakushtëzuar. Mendoj që familja për këtë është, për të mbështetur njëri tjetrin, për të dhëruar dashuri njëri tjetrit, edhe për të dashur të tjetrin gjithçka që është më e mira, edhe më të mirë se sa për veten. Rovena, më vjen shumë mirë që u takuam, faleminderit shumë për kohën,